Të përcjellësh traditën në breza ishte aktiviteti që u zhvillua në qytetin e Libohovës, i cili kishte në fokus ruajtjen e trashëgimisë kulturore dhe vlerave të brezave. Në këtë nismë morën pjesë nxënës të shkollave, mësues, prindër dhe përfaqësues të pushtetit vendor, të cilët u bashkuan për të promovuar elementet më të rëndësishëm të kulturës dhe identitetit lokal. Ndihemi shumë të lumtur që morëm pjesë në këtë aktivitet. Është viti 2 radhazi që ne përfaqësojmë Libohovën denjësisht me këngë polifonike, me valle popullore në vende brenda Shqipërisë, ashtu edhe jashtë. Ne kemi marrë një mbështetje nga Ministria e Kulturës për ta zhvilluar më tej me grupe profesioniste. E lumtur që doli një aktivitet i bukur dhe u përfshin më shumë se 75 fëmijë, pjesa e ansamblit. Gjatë aktivitetit u prezantuan veshje tradicionale, këngë valle popullore, gatime karakteristike të Libohovës, si dhe punime artizanale të realizuara nga vetë nxënësit. Kjo është një nisëm që ne kemi zhvilluar si ansambël dhe kanë marrë pjesë gjithë fëmijët e shkollave, por dhe të qytetit, duke promovuar asetet e patjetërsueshme që Libohova mbart në histori, duke qenë se ka një pasuri të madhe në kulturë, traditë, duke përfshirë këngët, vallet, edhe iso polifoninë e zonës. Pjesëmarrësit vlerësuan rëndësinë e trashëgimisë shpirtërore dhe materiale si pasuri që duhet ruajtur dhe përcjellë te brezat e rinj.